Presidenti i Serbis, Aleksandr Vucic, në takimin e soto me Kryeministrën e Kosovës, Albin Kurti, në Bruxelles, do të insistoj në formimin e asosacionit të komunave me shumit serbe, ka bërë bërmedie drejtori të ashtu qua e të rësë për Kosovën në qeverin e Serbis, Petar Petkovic. Pa formimin e asosacionit, pa të drejta kolektive që serbet në Kosovë duhet i marri, nuk mund të flasim për ndonjë normalizim të mardhënjëve thaj para gazetarve në Beograd, Petkoviç, cili do tjetë sot në Bruxelles, si antar i delegacionit të Beogradit, nënvizoi se do të insistojnë në qështje të tjera të rëndësishme në Bruxelles, përpshirë që është të zhdukurve. shdukurve. A i tha se Kurti mund të të regoj Serbis se këtë duhet të ketë në delegacion, duke ju referuar kërkesës së Kurtit, që pati në takimin e 15 qërëshorit me presidentin Serb Aleksandar Vucic për të preja Veljko Velkjo Odaloviç, nga delegacioni Serb Albin Kurti dhe presidenti i Serbis Aleksandr Vucic do të takohen sërish në Bruxelles në kuadrë të dialogut për normalizimin e mardhënjeve mes dy shteteve që ndërmjetësojt nga bashkimi Europian. Pak ditë më parë, zë dënë si bashkimit e Europian në Peter Stano, u shprej se bisedimet me diskurtit dhe vucic do të përqëndrohen në përparimin e arritur si dhe për hapat e mëtejshëm në procesin e dialogut. Kjo do tjetë takimi i fundit i nivellit të lartë në kuadrë të dialogut për pjesën e partë të këtiviti pasi në institucionet e Europiane zyrtarisht një sezoni pushimeve verore.